nuk duhet t'i japim një veprimi që është shumë normal. Nuk është jashtëzakonshëm, është krejtësisht normal të takohesh me një koleg, të kalosh një drekë me të, edhe të bisedosh. Unë nuk e kam bërë këtë drekën e djeshme me ndonjë simbolik të caktuar ose me ndonjë me të lidhur me situatën e djeshme. Unë e kam bërë thjesht normalisht sepse dëshiroja që të rria me këtë deputet, për asnjë arsye tjetër. Po, e kam folur me të pikërisht për drekën që dëshiroja të kaloja me të, edhe për këtë drekë i thash që a mund të kalojmë drekën bashkë. Ai madje kishte planifikuar një qëndrim me një koleg tjetër dhe i thash rrim bashkë të tres, ka problem. Kur shikoj një tmet ose kur shikoj një punë që shkon si duhet, nuk e mbaj, nuk e akumuloj brenda, po shkoj e bisedoj edhe e them vërejtjen, kritikën, sugjerimin, këshillën, mendimin në çdo rast. Me një frymë shumë shoqërore dhe unë personalisht jam shumë i kënaqur nga ky lloj komunikimi si deputet për çdo çështje që më lind në zonë, për çdo çështje që kam me qytetarët, sepse është shumë llojshëm ky komunikim. Ose për probleme zhvillimit, ose për probleme të ndryshme, në të gjitha rastet unë kam dëgjues të mirë. Nuk them se s'ka vend për rregullime, gjithmonë se nuk jemi të përsosur. Ministrat ton janë shumë të përkushtuar për të bërë më të mirën. Kam një respekt shumë të veçantë për ministrin ton të financave dhe kjo nuk është një përgjigje kështu diplomatike sa për të mbyllë në një gjë. Kam vlerësim shumë të shkëlqyer për punën e ti, për përkushtimin e ti në detyrë,